ftuari unë i radhës në studion e editarit është profesori dhe diplomati zoti Lisem Bashkurti. Mirdita dhe mirë se erdhët. Mirdita, faleminderit. Zoti Bashkurti, i mirë informuar me ritmet e dinamikës jo vetëm në vend, por edhe në Ballkan, për gjithatë çfarë ndodh në gjeopolitik, besoj jeni i mirë informuar dhe njësoj interesuar dhe kurioz edhe për politikën e vendit. Padyshim. Si e keni parë Shqipërinë në ditët dhe javët e fundit, në kohën kur kemi një mazhorancë socialiste e cila këmbgul me domosdo për ta rrëzuar presidentin e Republikës, një 30 qershor që ka ngjallur kaq shumë polemika dhe një opozitë e cila nuk e dim nëse është apo s'është pas 30 qershorit? Unë mendoj se jemi në një situatë ku kriza pothuajse ka prekur fundin e saj. Në tre kolonat kryesore të sistemit demokratik vendi çalon në mënyrë mjaft serioze në qeverisje, në respektimin e lirive e drejtave themelore të njerëzit dhe në ekonominë e tregut lirë, të hapur. Në aspektin qeverisës, mendoj se kemi kaluar në tre faza gjatë kësaj periudhe 6-7 vjeçare. Pas 13-s kemi pas një periudhë ndryshimi pozitiv qeverisës. Në fazën e dytë, që ka filluar pas 2017-s, kemi pas dobësim deri në keq qeverisje dhe mendoj se muajt e fundit vendi ka kaluar në mos qeverisje. Pra nga mirë qeverisja në keq qeverisje drejt mos qeverisjes, kjo është faza më e dobët. Dhe mos qeverisja po shfaqet nga aspekte shumë të rëndësishme në nivelin qendror dhe në kolapsin total të qeverisjes vendore. A besoni se jemi bërë imun ndaj këtij regresi të vazhdueshëm? Nuk mendoj se jemi bërë imun, mendoj se institucionet qeverisje kryesore të vendit, në mënyrë të veçantë mazhoranca dhe qeverisja ekzekutivi, nuk po reflektojnë lidhur me zhvillimet aktuale, sidomos me krizën e thellë dhe komplekse që ka përfshirë vendin. Madje ka zëra që nuk e pranojnë ekzistencën e krizës nga nivelet më të larta të eksponentëve të politikës mazhorancës. Mos pranimi i krizës është kriza më e thellë, ndërsa pranimi i krizës është fillimi i korrigjimit të saj. Jemi një situatë ku mazhoranca dhe qeveria aktuale nuk don të shohë realitetet drejt në sy dhe nuk ka vullnet për të reflektuar lidhur me to. Në aspektin e lirive drejtave themelore të njerëzit vret një përkeqësim i situatës demokratike në tërësi, jo vetëm në ato parimet themelore që ka të bëjë demokracia për lirinë e shprehjes, të medias, të zgjedhjes për të zgjedhur dhe për lirinë e pronës, por vret edhe në aspektin e klimës së përgjithshme politike të vendit, çka do të thotë se në aspektin e lirive drejtave themelore të njerëzit për shkak të krizës së sistemit drejtësisë, qytetarët po përballen dhe do të përballen një periudhë shumë të gjatë me pasojat e kësaj krize, të cilat nuk do të mund zgjidhen në afat shkurtër. Po më thoni se kriza në optikën tuaj tashmë ka prekur fundin. Mazhoranca qeverisë sipas jush duhet bëj prapaktheu duke reflektuar, por nga ana tjetër, çfarë duhej dhe a mund të bënte diçka ndryshe edhe opozita? Padyshim, qasja sipas së cilës vendi nuk ka krizë ose vendi ka vetëm një krizë, është qasje ekstreme. Edhe mazhoranca dhe opozita janë pjesë e realitetit shqiptar, janë pjesë e shoqërisë shqiptare, janë pjesë në nivele në përmasa të ndryshme të sistemit ton politik të vendit. Kështu që nuk mund të thuash kur nuk ka krizë ose që përgjithësia e krizës është tërësisht e njëanshme. Megjithatë, për hir të parimeve demokratike dhe të faktit që qytetarët i kanë besuar në për një periudhë të gjatë mazhorancës aktuale të qeverisë në vendit, kjo do të thotë që përgjegjësia kryesore i bie kryesisht mazhorancës dhe qeverisë. Por nuk është jashtë përgjegjësisë edhe opozita, e cila ka ndërmarrë për hir të vërtetës disa veprime të cilat kanë konsekuenca për daljen nga kriza dhe për vendin, siç është dorëzimi i mandateve dhe përpjekjet her pas hershme për ta radikalizuar më shumë se ç'duhet krizën. Por megjithatë unë do thoya në tërësi që opozita ka ardhur duke u konsultuar më mirë, duke u qartësuar më mirë, është drejtuar më mirë me qytetarët, ka një komunikim më të mirë me elektoratin shqiptar, ka një adresim më të drejtë të elementëve kryesor me të cilët përballohet vendi dhe mendoj se në këtë aspekt ka bërë progres, ka reflektim në radhë të opozitës së bashkuar, ndërkohë që tek qeveria ndjehet akoma një frymë refraktare, një frymë mospranimi të realitetit dhe aq më pak veprimit për ndërmarrë masa. Zoti Bashkurti, ku e shihni fundin e këtij kapitulli ose nisjen e një kapitulli më të ri? Unë i qëndroj atij mendimi që kriza politike kërkon zgjidhje politike. Zgjidhja politike janë zgjedhjet politike. Çdo lloj mekanizmi tjetër do të ishte trukim, do të ishte një pazar, një kompromis i përkohshëm, i pjesëshëm, i fragmentuar dhe i padobishëm, i cili jo vetëm që nuk do zgjidhte krizën, por do riciklonte atë në forma për masa të ndryshme. Nuk ka asnjë alternativë tjetër më të qartë, më të pranueshme dhe më pozitiviste se sa të pranosh nevojën e bërjes së zgjedhjeve të përgjithshme,
politike të vendit dhe për këtë palët duhet të dakordohen sa më shpejt që tjetë mundur, sa më shumë që kalon koha vendit degradon gjithnjë më shumë, mos qeverisja përkeson situatën, institucionet vazhdojnë të jetë të bllokuara dhe pasojat në ekonomi do të jenë shumë të rënda. Më flisni për zgjidhje politike me zgjedhje politike. A është momenti për të parafruar palët propozimi i presidentit 13 tetori? Pa dyshim që në krizën bipolare, majorancë opozitë, ndërmarrja e veprimeve të presidentit mendoj se ka balancuar shumë situatën politike. Sot Shqipëria është përballë një trojke, do të thoja unë, majoranca, opozita bashkuar dhe presidenti, institucioni i tij. Aktivizimi i presidentit nuk ka ardhur thjesht nga vullneti i tij personal, pa i ka reflektuar mbi kërkesat shumëta që ka patur brenda dhe jashtë vendit nga faktorë të rëndësishëm politik bërës vendimarrës edhe në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë që kanë kërkuar angazhimin dhe kontributin e tij. Mendoj se me qëndrimet, veprimet dhe vendimet që ka marrë presidenti i Republikës ka qenë kontributor për zgjidhjen e krizës. Së pari për ta frenuar krizën në stadin aktual, gjë që është jashtëzakonisht pozitive, për të menjanuar konfrontimin dhe përkeqësimin e mëtejshëm. Së dyti për të ofruar vullnetin e tij politik i gatshëm për të hapur një tryezë dialogu politik për zgjidhje politike. E treta, shumë rëndësishme ka qenë ndërhyrja presidentit për të përshpejtuar reformën e drejtësisë. Mos harrojmë se ka qenë iniciatori nga më kryesorët në 2016 për realizimin e reformës kushtetuese konstitucionale. Dhe e katërta, për kujdesja veçantë që po bën institucioni presidentit brenda atyre limiteve që ka kushtetuese për të zgjidhur edhe krizën e qeverisjes vendore, e cila në fakt nuk dihet se ku do të shkojë. E në kohën kur situata gjeopolitike në të gjitha shtetet e Ballkanit pothuajse po gëlon, ju vini me librin tuaj Ballkani, diplomacia e munguar. A thua se na jepni një përgjigje që në titull, pa diskutim që është një vlerë e shtuar për bibliografinë tonë, megjithatë, ku është diferenca e kësaj vepre tuaj? Ndahet në 3 pjesë, ku e ka fokusin kryesor dhe çfarë sjell për lexuesin? Pjesa parë ka të bëjë me ndjekjen e dinamikë të zhvillimeve politike, gjeopolitike të rajonit tonë, Ballkan, dhe lidhet me një sër artikush në proces që kanë bërë nga viti 2016 deri sot. Pjesa dytë ka të bëjë me disa aforizma që janë përgjithësim i përvojës time teorike dhe përvojës praktike që kam patur si studiues edhe si diplomat, ndërsa pjesa tretë ka të bëjë me 2 studime themelore që janë të një periudhe të gjatë nga ana ime, një që lidhet me refleksionet e Ballkanit pas luftës së parë botërore, mbi mënyrën se si erdhi lufta e parë botërore, shkaqet që prodhuan atë, konsekvencat që prodhoi dhe disa konkluzione të rëndësishme për mungesën e diplomacisë së Ballkanit. Sikundër ka edhe çortime shumë serioze lidhur me çësjet e diplomacisë së fuqive të mëdha gjatë dhe pas luftës së parë botërore. Studimi i dytë ka të bëjë me albanofobinë, që është një nga barrierat serioze të marrëdhënieve midis popullit të Ballkanit. Fobia është një gjendje që karakterizohet nga 3 ndjenja, nga frika, nga urrëtia dhe armiqësia. Këto 3 ndjenja krijojnë një simbiozë muresh, barriera shumë serioze për të ndërtuar marrëdhënie më të mira ndërmjet popujve. Dhe kur marrëdhëniet ndërmjet popujve janë të përkeqësuara, nuk mund të ketë qeveri që do t'i përmirësojë ato. Marrëdhëniet midis popujve, people to people relations, janë themelore për të krijuar një stabilitet dhe një qëndrueshmëri në marrëdhëniet midis vendeve në Ballkanin Perëndimor. Zoti Bashkurti, nxitur nga titulli që keni vendosur, Ballkani, diplomacia e munguar, a besoni që produktet të cilat ne i shohim sot në Ballkan janë pikërisht rezultati i kësaj diplomacie të munguar ndër dekada? Po, në marrëdhëniet midis vendeve të Ballkanit Perëndimor, sikundër edhe në çastin e Ballkanit Perëndimor ndaj rrymave dhe tendencave gjeopolitike bashkëkohore, tregon që Ballkani vazhdon të ketë dobësinë themelore diplomacinë. Është një rajon i cili nuk e ka përfillur institucionin e bisedimeve, institucionin e dialogut dhe institucionin e negociatave për zgjidhjen paqësore të gjitha krizave. Dhe bisedimi, negociatat dhe zgjidhja paqësore e krizave vret edhe brenda shoqërive ballkanike dhe brenda vendeve. Ne shikojmë rastin e Shqipërisë që kemi mungesë dialogu, mungesë vullneti për të biseduar, mungesë pjekurie, profesionaliteti për të bërë negociata profesionale të cilat të çojnë një produkt për zgjidhjen paqësore. Dhe këto simptoma negative të Ballkanit vren edhe brenda shoqërive dhe edhe brenda vendeve, vren edhe nivele bilaterale, siç kemi rastin e bllokimit për gati 20 e sa vjet të dialogut Maqedoni-Greqi për emrin, kemi bllokimin e negociatave për normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë, kemi një situatë shumë paradoksale, shumë paqartë lidhur me Bosnjë-Hercegovinën dhe marrëdhëniet e saj me fqinjet, kemi probleme të trashëguara
që nuk dihet se si po shkojnë procesi negociata midis Shqipërisë dhe Greqisë. Dhe E gjitha lidhet me diplomacinë e munguar. Të gjitha lidhet me diplomacinë e munguar dhe me një vullnet politik që shkon për nga përdorimi i dhunës, si forcës, si imponimit dhe jo i zgjidhjes paqësore, dialoguese, negociuese të proceseve. Zoti Bashkurti, suksese veprës tuaj dhe faleminderit që ishit sot këtu. Ju falenderoj juve.